futin në hall tash. Se nga që o ashtu shumë me Gresën, unë rrisha me Malboren, rrisha me Malboren. Më shijote, muhabeti. Unë zunë me njëna tjetrën, tash unë jam të nej, s'kam ika ne. Mi kam i të hatri, më duket, po Gresës? Malborës. Malbora të krej. Malbora, Malbora iku, mo dy dy gjone kam thonë se të kam marru krejt, e shkreta gjithna. Që mi ba, tash unë nuk është se kam gjë me te, po kam konflikte me njëra tjetrën, mu më pëlqen Gresa. Që desha me të thonë, po edhe kur jam çu sot, pasha zotin, njeriu i parë që kam dashur. Ti e ke këtu? Po. Njeriu i parë që kam dashur me pa ka qenë ajo. Shumë e mirë. Ma një. Unë sot e kam pi kafe në Nadjes, më tek në ikë të kafsh bashkë. Po, a di se... A din që ai desh kishte, a shumë, a shumë e ndritu, në? A di se është e lidhun. Po, me? Ah, po, më thaje me dashurume. Edhe dashurume, po, flitë më shumë. Shumë e mirë. Po, shpejt. Me hangër bukë? Ardi gja, a di si, a di si duket Ola me këtë veshje? Si me kënë sanitare dhe karë me të një gja, po vjen, apo vjen të lutem me pak atë valixhe se du me të pastru. Ku shumë gjë si sanitare? Me atë veshjen, si përparse. Kjo me më thonë një lacë tash Ola, unë. A di si me kënë ata që... E jo, po thoja... A ke mundësi marrë me lëviz pak atë valixhe do na me shtupu? Shpirt, qa, ma thuj mu i herë, ma të ti. Kishin vënë ca kështu, po nuk e di ku i kanë çuar, çerçafe dhe gjëra. E di unë. E di I kanë unë. futën tharëse? Jo, kanë mbaruar. Po, i kanë hek. Po. Do i kanë fut në raft. Te një nga raftet e lavanderisë. Se aty i para hedhin. Mos kështu, mos i mori Vanessa, ja ta pyes, po i ka hequr, i ka hequr Vanessa. Vanessa me si është në në Jo Vanessa, Gresa. Je shumë e idhët. Je shumë e keqe. Je shumë e keqe. Ej, pas ke një tatuazh në qafë. Tani e shef tjetër. A ka në lidhje me... Me mamin. Qa ke në qafë? Është një mama. E kam bërë për mamin. Ai është tatuazhi i parë që kam dhe ky i dyti. Qa ke, ke tatuazh? A keni gjuat këngën e Freddie Mercury? Mama! Nuk e di pse më dhëmbi ka i shumë oh. syta. Duket që më dhëmbi shumë sytë që i kam të vërejnë tu. Ke tatuazhin e dytë? Këtu. Qa ke? O Don, mm. pashtë mallin zot. Mm. A ke mundësi vetëm pak? Qa? Me, me, më lanë me fol pak. Po, pa tjetër. Të lutem. Jo, unë në fakt do vete që të bëj dush, kështu që... Unë të du shumë fort, e din. Unë vdes për ty. Edhe unë. Po kishim hap një temë që e kam nevojshme me fol me dikë. Jo, më jo fole, sinqerisht, thjesht do bëj dush edhe do të të lë kohë 5 minuta. Jo 5 minuta, jo, më shumë. Gjysmë ore, të del. O, o, 5 minuta. Të del e tepron. Se do vinë tjerët. Okej. Gjysmë ore të kena nxjerrë ka Jam qusët. Të beto, edhe mirë e pava. Hajt, thash, ndoshta s'është normale. Masanej, kena kënë te tavolina bukës. Afrimitet. Kam kur kam dalë aty jashtë me pi cigare, e kam pa prej larg kështu. A, aty që të pashën që ishte te kafja. Ua, u fika. Po kur bani flok në banjë, sa jam me kur të kam pa. Ishte të rregullu flok të jam banjë, të ishin tavolinë. Kur në botë se kisha menu që ajo ka atë tip. Po kur doli sonte te skeqi, kisha met veç të e pa. Isha ngritu e pa. Sa e mirë. Tanë ta ban karakteri, është yll mu po, dritë, po tanë ja ban karakteri. Karakteri e ka zbukuru. A di pse? Po Se s'ka ka marrë menja. Ajo ka ardhë qysh në fillim, a kupton? Po, ajo ka i Ajo, gjatë, a di që ka, blen shumë ajo. Ajo, ajo blen shumë dhe shumë e zgjut. Edhe ka i gjatë, a di, a di pse përshtatem unë me atë njeriun? Menoj, se nuk e di, ja, se dhe me vu në gjermë. Po, m- unë mu më pëlqen energjia vetëm se është pak a shumë si tipi e më shumë ekspresive, shpërthen. Shpërthen. Edhe Shpërtheva me Malborën të si isha aty. Isha unë te, te fakiri. Jo këty Malbora. Se ka keq kam e pari lesht. Jo këty Malbora. I tha, më ke nominu, tha ti mu, tha që s'kam prish, që kam prish rregullat? Po, i tha kjo. Po ku e peta ty që kam prish rregullat? Kur e desh sa me dalë herën e dytë me shku te lopti, tha, shkove ti, ja, i tha, nejtë e me, Gresa. Ah, po, me që e hape, tha këtë tim, tha, cigare ti mu, tha, direkt. Ma habiti, unë kisha me, si ishim komplet. Ajo është për atë Pam, punë, pam, pam. për atë punë tham, ajo është super e mirë edhe e di që aty aty vetëm ka një gjë për shembull, ndryshe si e bëj me Donën, a kupton se me Donën kuptohet se s'ka në ashtu. Me As me njerëzit që flet lirshëm, s'ke gjë. Me Bravo. njerëzit që s'unë e më tha parë. Dona tha, bëj një kompliment, tha, kësajt. A e kush më tha për punë Buskuqi, ti tha dikush të shkon Buskuqi. Mm. Aha, kil tha kështu. Se di, thosh. Hera parë s'di që mi bëj kompliment dikuj. Të betohem. E the ti, mrame, the këtë ma be që unë nuk bëj komplimente kur më pëlqen. S'di, ore s'di. Unë që vetëm perla xjerrë kur jam kështu, se s'kam interes. Mm. Edhe, a din, me ta krejt, po, a di që kam i frikë. Frika me më madhe është se një farë mënyra një tjetër kam kriju, kam kriju, kam fillu me kriju një lloj raportit me të. S'ka gjo, ka je. Ja, ja. Po s'ke pse i tremesh gjo. Kam fillu me kriju një raporti shoqnor, edhe nëse unë këtë gjo një ditë mund ta bëj të dukshme, kam frikë se mund të prishem me të. Na, s'është. Ashtë e lidhun. Po të kupton ai, edhe ta pret, po nuk besoj se të largohet. Ta pret, po nuk besoj, nuk e di, ja, se po të fol. Shumë e mirë është. Ja, mund ka habit sa vajzë e mirë. Kishte dhe ide biznesit sot që kam fol me të. Edhe Shumë vajzë e lezetshme. Kur njëtë, edhe te lopa. Qysh ditën e parë, mua aty filloi me ndru pak, kur shkum te lopa. Se menova, a din kur e kam pa për jashtë, doli si emër, repere, kështu thash, fa, hajde merr. Shkoj te lopa, po jo, po, po, kështu ata bëj këtë, do më thonë të në I don't know, shumë e mirë. Allah, inshallah, rrinë sa ma gjatë që të kalej mirë me të se sa të knaqë. Inshallah, rrinë edhe sa ma gjatë. Weird. Dhe është në dëshirohe, marë. është ka ndandër Kosovë. Inshallah, s'no, se ba me nonja, jo. Ku i dashuru për herë fundit, një që thu, e sa kohë ka? Sa kohë ka? 4 vjetë. Edhe si e dashuru ma? S'kam ditë. S'kam, nuk kam gjetë një jonë. Po ba me nonja, jam për shumë punë. Se mrapa e kaloj fokusin dikun tjetër. Se unë si njeri ishto jam, kur bi n'dashuri, e kam provu kur kam kenë. E të betohem, nuk më intereson asnjë gjo më. Zero. Tana gjonat i, tana gjonat i bëj me zero. Frikshme dashuria, miq, mos e provofshim. E kam provu dhe po të them. Me tregu, domethonë, kur kam kenë me atë vajzën, atë besot se s'kam pas as rrjete sociale. S'më interesoshin hiç. Zero. Ishte krejt botën aty. Shkosha në punë e disha që kam e ba mas pune. A me nënë se që? Pa që se në të në pa tonë. Së me nënë. Nejse. Edhe, okay. edhe e di, e, e maj men vedin se si kam kenë një atë për ju. A më kupton? Sa shumë in kam kenë. Edhe për atë punë një ndër gjonat që kam pas më shumë frikë me ra n'dashuri, është fakti se natyra jeme është një natyrë që nëse nuk e tregon që është i fort, humb. Edhe shpeshherë unë duhet me e bo këtë karakterin e fort, edhe ps, edhe se më duhet me e bo, jo se e kam të nevojshme, po jo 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 punë jo që është se kam dëshirë, po ka herë më duhet me e bo. Coping mechanism, protection mechanism. Bravo. Edhe kjo ka ardhur me vitet e jetës, ëh, se nuk unë i kam kalu bajagi do gjona edhe pse jam krejt jam i ri në moshë. Sa na tha, po ti është e kuptueshme. Edhe E, tha Gresa këtë fjalin që ka thonë për ty. Kush? Gresa. Që kishte thonë Romirit te zjarmi. A ishe ti kur e tha? Ishe. Që? Ti a nuk ishe. Që? Ishte kanë me Romirin të folë për për çiftin tanë. E për rastin tanë. Si ja ka thonë kësi ata, nonat. Ha, si ja çifti jot. Ha, ma dre çiftin tanë. Ha? Edhe i kishte folë diçka Romiri, nuk e maj mend se qa. Dhe kishte thonë ajo, ai për ai ka kalu diçka në jetë që është kështu që don me i bën njerëzit me qesh, mos ja vën re. Gresa për ty. E më habiti si e ka menu në atë mënyrë. Okej. Ba mu nalu e menu, tanë vetë në shkon menja, po pse është nalu e menu, nuk e di. Pse do me... Të se e gut? Pse do me kriju shtigje? Shtigje lufte. A kene vape një aty që punon? E ke fix për ty. Fix for you. Shkoj mirë. Sa që në bone. Edhe a do me të thonë edhe një gja tjetër, se për një atë punë të betohem, jeta është ironike. Pasha kryt e motrave. Kurrë nuk e kam shiku vedin me i vajzë prej Kosove, kurrë. Kam menu që nuk përshtatem, nuk njitem, ah. se kam njoft shumë. Janë shumë të mira. E di, po kam menu që... Shokët e mia kosovare janë fantastike, unë nuk e di. Unë o kam shumë shokë, shoqe, unë kam shumë miq në Kosovë. Po kam tentu, kam tentu dhe kurrë s'kam arrit me, me, me u lidh. As shpirtnisht, as hiç. Nuk e di. Ndoshta kam njoft vajzat e gabume. Po, edhe kam thonë, me Kosovë, s'mundem, nuk di. Dhe në që kanë shqiptarët e Kosovës, se Gresa gjithmonë më korrigjon shqiptarët e Kosovës. Më shoqe që kam prej Kosovës janë shumë ma me një fregi. Vetëm se... Si Gresa, shqiptarët, ne do të së po ndoshta po e baj këtë dallimin kot, po më duket mu me qa njof unë, nuk po hy në... Jena të rrituna pak ma me intriga. Ta ba? Futja këtij, futja atij, ta hedhi ky, ta hedhi ai. Janë shumë ma europiane, nuk e di pse, ndoshta për shkak, ja thash edhe asaj të emigrimit që ato kanë emigru në vene Gjermani, Zvicër, edhe janë ma civilizum se ne që kena punu në sera nëpër Itali, nëpër Greqi. Kështu që më duken shumë shumë të hapë, shumë me një hapën, shumë sikur s'i intereson shumë, janë shumë chill. Se ne jena pak jo në muzi, jo, që nështë është me zona, po flas për njerëzit që kam njoftun për shoqërinë teme. Kaloj shumë mirë me të Kosovë, se jam ai version, si e bëhem pak a shumë si ata që fill futem me thonë na që s'më intereson kështu. Shumë të lezetshme. Vetëm se po ta vesh e Gresa as nuk është hiç në planet e saj. Domethënë, për shumë gjana mund t'i kem ra në sy, veç për një atë jo. Plus se është shumë herë ma mirë se ekstremisht shumë herë. Unë e di limitet e mia, po këto i kam, e kam çu stegën në që shumë. Do mirë odet. Ule. Do mirë në shtatet e Ja, po, po. Ishtu jam, kur na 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 malzor kur zam to, kur zam mos zam hiç. Oj. Me kul piketat. Ja, na kur ti them shko pi herë, o zam tamam, nuk merr. Jo në atë katit tjetër. Si luni, tiki, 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 tiki. Edhe di që në për shembull... Shumë e thjeshtë me të pëlqy Gresa, domethënë... Kur ardhi, kur ardhi Dona, në fillim, Dona ishte vajzë që e lexova kështu. Direkt më doli skaneri para fytyre, edhe direkt e bësha strategjinë. Mu më habiti. Që tha jam e lidhun. Po mu ma ka thonë ka herë. Po e bëj lojna me të unë. Po një. Bëj lojna me të me bën vesh. Dhe e kisha strategjinë kry, domethënë mi din si mund ta bëj një vajzë më afër afër me jetë. Pra, ç'a du me bë unë? E bë me qesh. Po. Me majt afër, me bë me qesh, me marr për me dal me pi kafe, me thonë hajde dalim pimi kafe. Nejse. Me këtë zero. S'di më bo që, që me, që, si mund me ia dhënë sinjalit, s'e kam ide. Mos ja jep më burrë. Prit se kur ja jep e tremi tash e për distancë. Edhe unë mendoj që e tremi, për atë punë. Po ke. Për atë punë do të vazhdoj pak shumë smooth. Jam tu munu, domethënë, si fillim jam tu shmang venet ku jam me bashkë me të. I tash i ulë me të tavolina, unë isha në krye, ishte pak off uni, Edhe ma bëni, hajde ulu këtu, tha, afër meje, a din? Po, hajde këtu, tha. A kjo hangër, hajde me hangër, tha. Edhe, me hangër, në hangër. edhe, nuk shkova. Desha me shku, s'mujta me shku. Për zotin. A keni... E bela. A keni të kërësot qefi, ma ka bëha, tha, s'ma më. E bela. Që më, a din, që më dështësh. E bela, këtë pot me mangu, ta kelë s'kena ardhë për këta punë, kena ardhë për tjera gajle. Do të më shku shpisë, një kanë presin robt. Yes. No. S'e di, unë s'pa me ne... Shumë që si mund është... Nejse. Këto me kurrë s'kisha arrit me pëlqy dikush. A di kur të pëlqen? Se edhe unë nuk e kisha menu kurrë. Po ja, kur... ti e ke menu, se e ka menu. E kam, lojën, e kam menu me bë lojë, po jo me pëlqy kështu si jam tu pëlqy këtë. Fal pra, po, homsha, a di pse të me të thonë, ato është fal shtatë herë. Ti fal hangër të adresh, fal. A e kam fal, jam gata. Fal hangër të adresh të mirë. Por e kupton edhe edhe e kam kuptu se primen mund ta dush njeri vetëm momente që ajo të gjindet moment të shtirë. Edhe mram që unë isha shumë siklet i bllokum tana situatat, nuk mi ka do sytë. Që të bo, thotë, qeshte, më mbytë syrin, jepi, bën diçka. Wow, a din ma, ma mu më ka muq me frymë. Më duk si ma shtoj energjinë. Edhe aty, aty e vazhdon e pëlqen. Pse? Sepse ajo nuk ishte as interes. Pa edhe, edhe mram që të foli. Të flasim unë e Indri, ba. Bravo. Pse po të flitë ajo, po flitë se me taman. Nuk ka interes, por ajo ajo të po, më po. Tha, nuk njoh as nuk di tha për men, po të them tha që ti mundesh me bë shumë, do të thonë krejt kështu bruto. Krisht. Ka bëj. Ka bëj vetit. Më shumë, më shumë frymë, më burë se sa fundi i buzë. Se më kaloj keq. Po e di. Ah, më kaloj keq. Shif ça ndodhi n'banjo. Hina unë me bo dush. Dhe vjen kjo. Pritet dira, por unë i bëj gjithmonë dush te i fundit. Në. Edhe nga që është kjo te i dukshme, për jetë mu më del vetëm i cep krejet, si jam i shkurt. Edhe ja bën kjo, kush e ka bërë dush atje? Dhe Akili tha, vetëm unë ajo ishim. Akili tha që sa ka shihet. Erdhi afër meje. I thash, vazhdo, i thash, vazhdo, i thash. Më tallu me mu, si thash se ishto fillojnë njerëzit. Fillim tallin, uh, ja, në herën e parë nuk besojnë. E dyta tallin, te treta, kanë me duartrokit. Ja, bo, ani, diçka kështu për zemër, thash. Knova i gjanë me punë zemër, kështu, ku, ku jo zemër, diçka tillë. Ja, bo, ani, tha, dona, tha, do të me një këtë. Po ta thirri Donën, tha. Masanej, i thosh, po qa Donën, i thosh, doli para kamere edhe puthi dashurin e vet. Ashtë tha njeri, tha që nuk është njeri televizionit, ai tha. Nuk ka qef me dalë në televizor. Sa të thella pas kanë qenë këto punë. Unë e kam pa pyet në fillim krejt, kur pim kafe te banaku. Unë e pyeta e dashurume, tha po, dhe se po shku të dashnin me shumë pasion, do me thonë, s'kisha po. një. E vujtja, dashnia, kur nuk, do me thonë, një lloj analizet më habiti. Qysh aty më habiti. Kjo E është ishte kafja e parë që kam pi me të. Është problem kjo punë, sepse nuk ka problem, se ajo është gjë mirë me dashtë dikën, po. Pa pse ja mu? Halle, halle, ke dynja. Nejse, lënja Lëne ashtu si është, për mendimin tem s'ke pse... Po, s'kam ça bëj? Ça kam me bo? S'ke ça ban ti, po kanë ça bajnë këta shpijunirë, golumbirët në prime, hej, mos na prenin besë. Ja, s'pres. Na prenin besë. Ja i tash të paktën, ma vonë, lëne i fi, bojnë hajrë. No. Ja, unë kurrë s'isha, s'kisha pëlqy kënë këto. Për zotin, me ça shof unë ty, as jo është. Nuk t'i imagjinoj ty në takim, valla, për zotin. Imagjino unë tash tu i thonë dikuj fjalë dashnie, po sa që... Jo, ne fjalë dashnie, po nuk t'i imagjinoj ty me ideal. Unë tu e tallë, orë e minut. Po, ti fal hangër ta dreqit, e kam fal atë fal dreqit. Po zemër ça bën, ça keti, ma zemër ça bën, unë që Si po Zemër që keti. Ta bone gjo ti, se unë, ha, që? Për, për ty, për ty e mbledh. Që ta thosh, e qa? Ja, me ta jam shumë keqë në. Nuk t'imagjinoj ty hiq, ke tip djalit. Ke tip shumë, tip... Më duhet një shumë... A di kështu, kena po të që këta djep, shumë skunthat e vegjël, një një skunth i vogël. Që hedh gurin, rap. Të hedh kapsolla, kështë vërtetë. S'ka të vite që sot i shkon veç mi rrodën. Na, na, kam nevojë për një njeri krejt e kundërta jeme. Më duhet një njeri shumë i qetë mu për me, me më ul pak. Më pavarësisht se nejse. Më duhet një njeri i qetë. Se jam shumë hiperaktive vete kam qejf. Kështu kisha dasht me pas dikën që më ul edhe kur jam me te jam Kisha dasht. Po. Kisha dasht një njeri me të ul. Me më ul, jo, e din që më të thonë. E kuptoj. Po. Me, me kenë pak ma... E kuptoj. Po, besoj se ai do njeriut, e para punë tjetër duhet të jesh i pjekur në moshë. Shumë e rëndësishme. Sepse robi veç me moshën vjen dhe i, i sheshon mendimet dhe çdo gjë që ka në kry. Do pjeken me moshën, do s'pjeken as me moshën, valla. Do s'ka birën e mi pjek. Ose djegen, ose hiç. Por në përgjithësi duhet duhet të jetë i rritun, të ketë kalu mjaftueshëm eksperienca, të ketë kalu mjaftueshëm situata në jetë. Edhe kjo mund të kjo mund të ishte ajo, ndoshta mund aty mund ta gjesh dikë. Po, ideal serioz që A serioz jam, si du serioz. S'ka lidhje të qenit serioz. E du të qetë. Një djalë që i jep i jep rëndësi çdo situate. Kur a puna me kanë serioz ti je serioz, kur a puna me me kanë me kcy të kcejnë, kur a puna me po, qesh qeshin. Po, e du pozitiv. E kjo është ideja. E du qeshën. Nga ata që për shembull ulesh rri me ta, thjesht s'ke nevojë kështu, thjesht qeshni, chill. Kam atë ide në mend, po s'e di, boll, po manifestoj, po s'po vjen, bro. S'e di. Nëse kena kohë, boll. Shumë e vështirë sot me gjetë dikën të qetë, që se tonë du mu duk, tonë du, ba. Unë, unë, unë. Une, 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 une. Do të kena risk. Rri herë me ta dy, me ta dy shokët e mi. Tuku, tuku. Zemër ku je ti? Thuaj ku je tani? S'hongra bukë. Ato më kanë lënë gjak tash kavellat. Për? Për qa? S'hongra bukë. Pse s'hongre? Harrova. Po çoha? Çoha. Çoha në gjo. Po të la me menimet e tuja. I tu po t'i rujon kur të vish. A, ja desha me la ftyrën. Po pra hajde laj më mbrapa. Ja, e laj me ujë. Kur ke qesme ti. Sa të laj ftyrën me ha bukë edhe... Ta, që, a do me fjetë? Kush flen? Dalim dy fije, se s'kam dalë jashtë ti herë, kam dalë, se që kam bo men të ditën, se mora. Dalim, më shkojmë rrim te kafja. Pim rrim, pim kafe. Po? Ka kush cigare? S'kam. S'ki as ti? As. S'ke, sa s'kishte. Kush kishte? Kuj me ja vjellë? S'ka kërkush. Kësaj t'ja kam pi unë, se kishte marrë cigare dhe kjo. Po. Kjo kam pi unë të në. Ajde, na vjen buxheti nesër.